Silvio Mendes Campos Jr., apo thjesht Silvinho, trajneri i Kuqezin në intervistën e tij të parë për mediat shqiptare, tregon për Top Channel gjithë kadrat kësaj aventure të re për të dhe për ne, në krye të bankinës Kuqezi. Është një grup njerëzish dhe menaxherësh në botën e futbollit që kanë njohjet e tyre edhe këtu. Më morën në telefon. Më than presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit dëshiron të të takoj për një drekë në Milano. Unë jetoj në Porto, në Portugali. Mora avionin dhe shkova atje. Dreka shkoi shumë mirë. Presidenti më tha projektet e federatës për kombëtaren dhe unë të miat. Më pas u ktheva në Portugali dhe pas rreth 10 ditësh, më mori menaxheri dhe më tha: "Silvio, presidenti ju zgjodhi ju. Bëu gati të fillojmë të punojmë me Federatën Shqiptare të Futbollit." Trajneri i kombëtarës do ta fillojë ndeshjen Partizan i Vllaznia ditën e premte prezantimin me futbollin shqiptar. Ndërkohë që është i vetëdijshëm që pjesa më e madhe e lojtarëve të kombëtarës tonë jetojnë dhe aktivizojnë jashtë Shqipërisë. Kështu ndodhet edhe me brazilianët, argentinasit. Lojtarët luajnë kudo nëpër botë dhe duke luajtur në vende të ndryshme, mësojnë shumë. Dhe nga këndvështrimi im, kaq shumë lojtarë që luajnë jashtë është një avantazh. Cili është mendimi juaj për futbollin dhe çfarë keni ndërmend të bëni me Shqipërinë? Futbolli është përmirësuar, ka ndryshuar taktika, ka ndryshuar rregullat, ka ndryshuar shumë gjëra, por është diçka që i ka rezistuar viteve në futboll, zemra dhe shpirti. Kjo na duhet. Ky është një sport kompleks, por njerëzit futen në fushë dhe njerëzit vinë për të parë që të japësh shpirtin. Ne përfaqësojmë një komb, ne përfaqësojmë njerëz. Lojtarët duhet ta kuptojnë shumë shpejt që në fushë nuk tallet dot askush. Aty duhet të japësh gjithçka. Kush ishin personat që u përgëzuan të parë në këtë eksperiencë të re? Mund të them që kam biseduar me 2-3 njerëz që i vlerësoj shumë. Më shkroi Tite kur firmosa kontratën dhe fola me të. Gjithashtu më shkroi edhe Roberto Mancini, me të cilin kam punuar tek Interi. Një trajner shumë i mirë më uroi e më tha: "Të shkoft mbar Silvio, ec përpara." Dhe shkombeva disa mesazhe me ta. Po te Kuqezin, ju do të jeni një trajner italian, meqë keni marrë licencën atje, apo brazilian? Këtu është e gjithë federata, presidenti, stafi shumë i mirë, por në fund të fundit janë lojtarët protagonistët që e bëjnë luftën, që luftojnë. Nga nesër do të fillojmë të shohim me kujdes të gjitha ndeshjet që janë zhvilluar për të kuptuar më mirë, pasi puna ka filluar. Më pas, skema taktike nuk është gjë e rëndësishme. Gjë e rëndësishme është që lojtarët të fiksojnë në kokën e tyre se këtu punohet dhe duhet seriozitet. Ne duam të bëjmë diçka të rëndësishme, të shohim objektivin dhe të kualifikohemi për Euro 2024. Nëse për karrierën tuaj dim shumë gjëra, për jetën private thuaj se asgjë. Vajzën e kam në Madrid dhe është në vitin e tretë në fakultet, ndërsa djali është 17 vjeç. Tani mbaron shkollën dhe duhet shkojë në universitet. Ai luan edhe futboll, është mesfushor dhe më i mirë se babai i tij, por ka më pak zemër dhe guxim në fushë se sa babai. Unë jam këtu vetëm për momentin, por do të vij dhe bashkëshortja ime sigurisht. Nga fillojnë udhëtimet tuaja për të parë dhe takuar lojtarët? Do ta fillojmë nga Italia. Por jo se është thjesht më afër, por kemi më tepër lojtarë. Më pas do të udhtojmë të shkojmë në vende të tjera ku janë lojtarët. Zabaleta do të merret më tepër me pjesën spanjolle, ndoshta në Portugali. Pra do të lëvizim. Në këto pak ditë në Tiranë dhe Durrës, çfarë ju ka bërë më tepër përshtypje? La gente generosa. Gentile. Njerëzit janë shumë bujarë, të sjellshëm. Më bën përshtypje që edhe të detyrojnë të hash, edhe i thon kujtdo që këta janë të huaj, janë miqtë e mi dhe miku nuk preket. Të shohësh këtë mirësjellje, ushqim, kafe, një përqafim, në këtë botë ku jetojmë është diçka e rrallë.